Sabiani kërkon nxjerrjen e vajzës së tij Casey nga shtëpia VIP. Ja mesazhi papritur që është bërë publik. Sabiani dukej një nga mbështetësit më të mëdhenj të vajzës së tij Casey kur ajo u fut brenda shtëpisë VIP. Ai gjithmonë thoshte se vajza e tij kishte të gjithë lirinë e botës për të bërë çfarë i do qefi. Megjithatë, duket se këngëtari ka ndryruar mendje. Kjo pas romancës të nisur të Casey-t me Kristin. Lidhjen e tyre Sabiani e ka kundërshtuar hapur me disa postime që ka bërë në rrjetet sociale. Madje ai shkoi deri aty sa fshiu të gjitha fotot me Casey-n dhe e hoqi dhe nga frencat. Në një video të fundit publikuar në Instagram, në mbishkrimin Sabiani shkruan: "Ermiona, merre dhe vajzën time kur të dalësh jashtë." Ky mesazh vjen pas skualifikimit të Ermionës ditën e sotme.